Edhe ta shtuat me depozitu para. Si me shti parë? Për me depozitu parë, duhet me pas parë edhe në Binance. Po thjesht, ja, dhe më thënë këtu, te maj, prap, këtu e shtypni, edhe e shtypni depozit. Pasi ta shtypni depozit, shifni këtu next, prap next, edhe tash, e merrni e bani kopi këtë adresë. Do të thonë ku keni mi dërgu paratë për me mujtë me fillu punën. Pasi të bani kopi këtu, do të bëmë me sukses. Tash do të shkojmë në Binance. Shkojmë në Binance. Dhe do të tash të bëjmë withdraw. Shifni withdraw, do të shkoni kështu. Tash, duhet bëjmë withdraw, qka USDT. E shtypin. Dhe normal, nëse keni tolla, dhe me thonë, do i shtypni këtu, shive max, në dhe vendosëm komplet. E tash, këtu vendoset adresat të cilin e bënëm copy. E bëjmë past. E tash, këtu duhet të selektoni TRC20. Shkoni më poshtë, e keni tron TRC20. E selektoni, confirm. Tash jemi në regull. Tash, e klikojmë, po shifni, ne kemi 405 dolar, këtu do dalin transfer 404 dolar, do shkojnë të adresë. Edhe thjesht e shtypni withdraw, confirm, atash e dini këto procedurat, ja tash, vazhdojmë, të thamë, submit, ja, tash do e presim deri sa të transferohet. E shikoni këtu, processing, dhe të në ende nuk janë transferu parët, kur të kompletohet, dhe këtu që është në regu. Tash e shikoni, është kompletu transferi, si duhet me vepru. Thjesht të hyni të transferi, këtu, e shtypni kështu, edhe do shkoni këtu, do e bëni kopi këtë TCID ID. E shtypni copy. Copy successful. Tash, shkojmë të aplikacion. BigCommerce. Këtu, e vendosim vlerën, sa kemë mu transferu, 404. Këtu e vendosim TCID, atë që ka e banëm copy. Të më thonë shumë një këto. I bani past. Edhe, harrova dhe këtë të them, duhet të bani screenshot. Pse, i shikoni këtu, tu dhe vendosë në foton të cilin e bënëm screenshot. Edhe, shtyp një kështu. Shkoni të My Files. Edhe, e selektoni Confirm. Konfirmë shtypni. Tash, kur shkoni këtu të depozit, shkoni të depozit, dhe shifni të holët, këtu të kjo shenje këtu lartë, shtypni, dhe shifni këtu unconfirmed, shkon pak dhe i resat konfirmohet, edhe ju dalin mjetet edhe mundi me funksionu. Tash do e shifrë. Ja tash.
Se që shifni, mjetet u konfirmun. Shikone. Ta është si duhet me vepru. Shkoni back. Dhe të shifni, ja, tu kanë dalë mjetet. Ta është kemi për momentin kaq mjetet. Ta është si duhet me vepru. Thjesht, kur të keni mjetet, keni një herë në ditë, keni, duhet të shkoni këtu, grab, edhe shifni se si funksionon. Tash këtu e shtypim automatic grab. E shikoni, submit, prap. E shtypni kështu, dhe më thëmë 50 herë, dhe më thëmë keni 50 oferta cilat i shtypni një nga një, dhe shikoni 0.26 cent, dhe më thëmë kemi fitu. Të është gjysë dolare, shifri, prapë, dhe i resatë më baron. Të është, ja, kemi arritë të 48 oferta, që ka i kemi kompletu. Ta është do vazhdojmë dy të fundit, shifni. Automatic grab e shtypni. Edhe fundit. Dhe me thonë tash më baraj. Edhe po të shtypim tash nuk vazhdojmë. Duhet nesërmen me vazhdu me ofertën tjetë. Ja shumë, do t'i ke kompletu gjitha ofertën. Tash, shikoni këto, dhe me thonë, kjo është fitimi i sot. 22 dolare, 24 cent. Edhe kjo është me rëndësi, duhet të regojë. Të profili juaj, personal info, më falni, këtu duhet vendosni akauntin e juaj për tërheqë, e shikoni, withdrawal method. Këtu duhet të hynë në Binance, edhe këtu të deposit, të klikoni USDT, edhe USDT do të shkoni deposit USDT edhe e selektoni këtu TRC edhe ja, e bani copy adresën edhe shkoni e selektoni i plotësoni këtu dhënat normal edhe këtu e vendosni adresën e juaj ku mu tërhek parë, do më tëmë ku me nëzirë parë nëse doni me bo withdrawal. Kjo ishte e tëra, besoj se ishte e qartë. Tu, të kjo team reports, më shikoni, mund të shikoni, do më thëmë, hyni këto, edhe këtu i keni shumë sa veta i keni, do më thëmë, nërë juve. First level, e shikoni, members janë 12 vetë. Tre, kjo është linja e parë, linja e dytë janë tre veta pas. Besoj se ishte shumë e qartë. Ju përshëndes, ditë e mirë.